Në qoftë se do të mësosh vërtet për fatin tënd në marrëdhënie dhe për paratë, pasurinë, gjithashtu dhe për shëndetin, kodin e bollëkut, e ditën e diel, data 29 mars, ora 8:30 me orën e Shqipërisë, ndërmjet platformës Zoom, do kemi një trajnim shumë të fuqishëm. Do t'ju tregoj kush të dëshiroj të mundet ta bëj yllin, ta ketë gati dhe që të mundet të hyjë atë ditë të mësojë, do të thënë çfarë pikërisht duhet të bëjë për të rritur parat dhe për të patur një marrëdhënie me partnerin të mirë dhe ju që nuk keni partner, që mund të sillni partnerin tuaj. Më ndiqni për më tepër. Atëherë, merrni një fletë të bardhë dhe bëni një yll tamam si ky, me 5 cepa. Dhe shikojini që të gjitha këto kanë krijuar nga një trekëndsh, ndaj quhen trekëndëshat me fat. Shpjegimi i trekëndshit të marrëdhënieve dhe parave. Numri bazë i trekëndshit ndodhet në maj, këtu. Dhe është misioni i personalitetit, i katërt i personalitetit. Është ajo që njeriu do marri pasi të kalojë të gjitha mësimet brenda këtij trekëndshi. Në bazën e trekëndshit ndodhet trama kryesore e mishërimit të kaluar. Numri 2 dhe 3 do t'jau tregoj, do t'i vëmë numrat. Kemi bërë një yll dhe fillojmë, siç e shikojmë në krahun e majtë, te ky cep, te ky trekëndësh vëmë njëshin, lart dyshin, treshin, katrën dhe pesën. Midis majave të treshit dhe të katrës ndikojnë janë trekëndëshat që na tregojnë për paratë. Në rregull, numri që do dali. Ky numër që do dali këtu dhe këtu, këtu na flet për paratë. Pse na bllokohen, çfarë duhet të bëjmë dhe gjithçka. Kurse 4 dhe 5 ndikon në shëndet dhe në marrëdhënie. Do të thënë, këtu 4 dhe 5 janë marrëdhëniet dhe shëndetit. Do të thënë, marrëdhënie dhe shëndetin. Në rregull. Në të njëjtën kohë, tregojmë këtu del dhe gabimi që kemi sjell nga një jetë e mëparshme dhe bie kaq brenda sa as vërtet është shumë shumë i përpikët parashikimi, por nuk janë vetëm parashikim. Ne këtu na tregohet pikërisht skenari, do më thënë çfarë lëkundje emocionale, do më thënë me personin, na sjellja si partneri, do më thënë në partneri, si sillet partneri dhe në paratë, kush është shkaku dhe çfarë duhet të bësh, do më thënë dhe zgjidhje, do më thënë skenari, sjellja, shkaku dhe çfarë duhet të bësh që të të vijë, do më thënë, gjithçka, edhe partneri, edhe për paratë. Të gjitha këto do t'i ndjekni nga afër live ditën e dielë ora 8:30 me orën e Shqipërisë në platformën Zoom. Kërko link, është me pagesë, më shkruaj tek telefoni 0030 699 321 46 37 për më tepër informacione dhe si të bësh pagesën për atë ditë. Kjo bëhet vetëm me ditën e lindjes të plotë dhe bëhet një herë në jetën tonë dhe është vërtet zgjidhje për gjithçka që ty të shqetëson. Pse në jetën tonë kush janë tre fushat kryesore janë shëndeti, paraja dhe marrëdhënie. Të gjitha do t'i mësosh atë ditë. Gjithashtu do mësosh dhe metodën e re Simoron, që duke luajtur të realizosh dëshirat e tua, jo duke qenë vetëm serioze dhe serioze. Ju mirëpres në qoftë se vërtet doni diçka ndryshe.